Arrestimi i avokatit të njohur nën akuzën për mashtrim. Dalin detajet e para. Është vënë pranga nga policia avokati i njohur Gazmir Xhurxhi nën akuzën për mashtrim. Nga raportimet e para mësohet se avokati në fjalë me anë të mashtrimit i ka marrë një qytetari 17 milion lekë. Ka qenë vetë qytetari që e ka denoncuar avokatin në polici, ndërkohë që mësohet se Xhurxhi ndodhet në ambientet e policisë së Tiranës. Qytetari ka kërkuar që t'i rikthej paratë, por sipas tij avokati nuk ja ka dhënë mbrapsht. Policia e Tiranës ka dhënë detaje për operacionin e koduar avokati, finalizuar sot me arrestimin e një shtetasi me profesion avokat për veprat penale, mashtrim në shumat më dha, fshejet të ardhurave dhe falsifikimi dokumentave. Seksioni për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorin vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me prokurorin e rethit gjyqësor Tiranë, kanë finalizuar me sukses operacionin e përbashkët me metoda speciale të hetimit të koduar avokati. Në kuadër të këtij operacioni u bën dalimi shtetasit Gazmir Xhurxhi, 35 vjeç, banues në Tiranë, avokat. Arrestimi i këtij shtetasi u bë për veprën penale, mashtrim në shumë të mëdha, fshehje të ardhurave dhe falsifikim i dokumentave. Parashikuar nga nenet 143 fraksion 2, 180 dhe 186 i kodit penal. Pasi shtetasi Gazmir Xhurxhi me profesion avokat i ka marrë nëpërmjet mashtrimit, 1.7 milion lekë të reja, duke falsifikuar disa fatura dhe dokumenta, shtetas HD 59 vjeç, banues në Klos. Materialet proceduriale i kanë kaluar policisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Tiranë për veprime të mëtejshme.